Me krompira na prej ekziston DPLTI, 16.000 kila. 16.000 kila kompir i ki, a? Vallaj, te 5.000 kila. Te 5.000 kila molla. Një euro. 1 euro kila. Vje gjali për Gjermani, se bojna pushimin këto. Okej, qëto janë thasë me kompira? Këtë me kompira janë. Që. Ta ketë me beton janë, a? Po. Sa thasë i ki këto? I kom, në thas nuk e di 4.000 kila. Kom bo kërkesa, kërkush nuk i dëgjon edhe u desh në anis vetë. Atë 3500 dhe 5 thasë kompira. Që ashtu jeni E marrë goditje, vesh, a? e goditje. E goditët, a? Po pi borës, po edhe për para. Bandera këtu janë shumë vjetër, pi 76-ës, Korë si nuk qëndron këtu, as bander, as i bander fshatin të bëllë. Se tri here e thiri drejtorin e rrymës, nuk ma qenë telefonit. Laknor, bukë, shpije. Kej që to i Kej bane, që a? to. Kjo kej double D. Po. A ka met na i banor këtu? Një është aty me pej mullës, e dardhës, kumllës, Amerike, vishnës. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatin Double D të Vitis. Është fshati që është në kufi me Maqedonin. Logja Hasani, Lagja Hasani edhe jena te Rushan Hasani. Po. Qysh je? Mirë, A je mirë? Ka pak. Shka je të punu këtu bam bum bam bum? Vëlloj rrymet e ndreq me elektrostrumën privat 3500 euro. Rrymën vetë për ndreqni, a? Po. Pse ka ardhë puna me ndreq vetë rrymën? Kom bo kërkesa, kërkush nuk i dëgjon edhe u desh me anis vetë. U desh mi anis vetë me Vetë, kryu, a? Po. Sa po të bëhet rryma? 3500 euro. Qërë edhe fakturën. Po e fakturën mund me. Qërë, 3659 euro. Po, heken që ato plus 5 as kompira. Atë 3500 dhe 5 as kompira. Që ashtu jeni E marrë goditje, vesh, a? e goditje. E goditët, Po, a? po. Pikurit u bo ky dom këtu? Po pi borës, po edhe për para. Bandera këtu janë shumë vjetër, pi 76-ës, Korë si nuk qëndron këtu, as bander, as i bander fshatin të bëllë. Mo, nuk ka izbesim. Kjo edhe një arsye pse u shpraz ky fshat, a? Po arsyeja është edhe për që ato që gjithmonë këna heken këtu, s'ka rrim, rryma konë gati se mungesë gjithmonë. Një frymë e madhe, the banderi, një borë e madhe, the banderi, ma shumë pa rrymë se me rrymë. Kush do në shkon kontrollon, unë e paguj internetin për një vit dhe rrymën për një vit. Veç mos me pas të lashë. Veç mos me pas të lashë, a pet i kam të lashët. Se tri here e thiri drejtorin e rrymës, nuk ma qenë telefonit. Nuk Tash, vinë. Nuk ma qenë. Pse më ka thonë me gry vetë, gropën e banderit, e kom gry dhe 5 vit. Qëto sha janë qëto? Këto janë gropat e kompirave, në e thojnë, janë të marume pi betonit, këto ruhen pi kur zerit deri kur zerit vitin e ardhshëm kompirat. Qëto do më thonë kur i kini shti kumpirat? Që taj? Që tash? Po. Dej kur i leni, hajde vazhdojmë qëto. I lona tek teri, qitën. Po, me qëndru qëndron, tek teri të nxirë me qertë. Dej të nxerrë. Vitin e ardhshëm. Tash do më thonë këta, kur i nxerrë këta? Këta, që ta është i morë mi piktunjt, i qesmi në treg mi shitën. Kjo gropë është e marume prej betonit, pi para luftës. Shërë, do më thonë, qysh kultivohet kumpiri. Këtë beton është kjo. Okej, qëto janë thasë me kumpira? Këtë me kumpira janë. Që. Ta ketë me beton janë, a? Po. Sa thasë i ki këto? I kom, në thasë nuk e di 4.000 kile. 4.000 kila qëto edhe qëto, a? Edhe që aty. Këto qirat. Te dyat 4.000, a? Jo, 8.000. 8.000. 8.000. 8.000 kila. Po. A pja vlen më morë me kumpir? Po, bre, po, e qëra vjetë e ka vlen ma shumë, po si jetë, u konë thati madhë, po apet të na ka diçka. Po, a? A shtërkon s'ka hiq. Në në marovës nuk kanë vitin ato. Dhe më thonë këtu ti nuk po jeton, këtu veç del, Ja, dal edhe rri, flej këto, po vje gjali për Gjermani, se bojna pushimin këto. Këtu e bëni pushimin, a? A në veti s'ka investu, vetëm të vëllde. Veç në double D. Po. Bravo i koftë. Ti që djale ki, a? Ja, i kam katër. Katër. Po. Katër gjemi kam. Një e kam profesor, shoqën e ka profesorish. Ti rujtë zoti. E, i modhi, ky punon me konpira, tokën, një gjallë e ka bërbirë në viti, thash deshe morë me këtë dirë, desha dirë, qysh dush kënej. Hajde që kënej him. Tash këtu, që sa po mirni me kompira ju? Me kompira na prej ekziston. Dëbëlldej. Prej që ekziston Dëbëlldej, jo me konë. Na me konë pira, me dhen, me kingja, me lopë. Me qëto i na morë. Dhent, kingjat, lopët i ke lonë, a? I kena lonë ma ato. Tash veç me kumber. Veç me kumber. E ku i mjellni ju bac Rushon? I kena livadhet nalt me kufi me Maqedoninë. Kejt nalt atje, a? Po. Që atje i mjellni? Po. Po edhe këtu mjellni, po. Që edhe këtu kena pas. Po, edhe këtu keni pas, po. A këtu i grumbulloni? Atje ma shumë ti, atje mjellni shumë. A po shitën heq? Po. Me treg s'keni problem? Jo, jo, jo. Ku pi shitni? Viti. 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 Në pazar, a? Viti, Ferizaj, Gjilan. Në pazar. Po. A pja vlen me marrë me kumpir? Po, po. Sa të shku kila? 1 euro. 1 euro kila? Po. Perfekt. Qëto 8.000 kila i ki dej në mot, a? Ja, ka edhe këto. Edhe këtu? Edhe këtu janë 8.000. 8.000? Po. Sa i ki kejt? 16.000 kila. 16.000 kila kumpir i ki, a? Po. Perfekt. A po shet me shumicë? Ja, me pakicë. Me pakicë. Po. Qyre, qëto i keni qelë vetë, do me thonë, Këtë, këtë vetë. Që bon derra që... Edhe poshtë atje e kom bazentin. Edhe ato vetë jam t'i çu dritat e natë, ndriçuse që janë. Vetë pi çon, a? Këtë vetë, vetë, këtë vetë. Që këto bandirat e thymë janë këtë, s'del me ndreq hiç, e qështu. Ta e pjanojt betonit. Qëtu shpijën, a? Po. Qëtu ti lind e rrit, a? Jo, lind e rrit atje, a këtu që 40 vjetë. Këtu që 40 vjetë keni po, dalë, a? Po. Mire pas ke bo. S'pas ka vaj be djali, isha me lypë në Viti. Kur të pushim për Mire ka bo, mire. Me i mrena këtë e ko Korfor, këtë material gjerman. Po, a? Po, valla. Kjo e, e djalit, i cili është? E djalit tretë, Milazimit. E djalit tretë, që tu... Po. Këtu e kam furrën. Kjo është e marume para luftës. Furra para luftës, Po, a? po. Loqë ke pas. Ka po kallet heq kjo? Po. Kur dalmi, laknor, bukë, shpije. Kej që tu i bëni, a? A që unë ku ka desh me dalë që shtu, na ide të bac Roshan. Kur të bëhet, na i varë laknuri, na i varë. E pemt, masakër bora. Se. Këshërë. Këshërë në pomin, hajde këshërë në njëherë, sa bukur është në Debëlldhe. A si mund më konë dikun ma mirë, po... Po thua? Kur sa shtrin dorën shteti është keq. Se kjo edhe këto investime, këto banderat për para dronit, apet i ka pas bon vetë. Jo me shteti, se kom kabëll kështu. Kjo ki Debëlldhe. Po. A ka met naj banor këtu? Një është aty me 30 lopë i ka, edhe ai më qenë në kësham shënë të poshtë, edhe një është që gjenartë. Edhe ai që ashtu. A mu me banu, s'banon kërkush, a? Po, nështë në natë bunë ata se Po kështu, rezident s'ka? Jo, s'ka, s'ka. Këtu villa ish më plot? Me ren nuk shka, villa, po. Fshati unë i ka pas 75 shpi para luftës, tash i ka 150 villa. Për kokë banori tash ka ma shumë se para luftës. Ma shumë. Pa pet investimi s'ka. Pemë na tho ki shumë. Po. Sa pemë i ki bac Roshan? Po 2 hektarëve. 2 hektarë. Po, dhe mi alote poshtë. Hajde, ka mira. Shit që që të drejt. Hajde, që shtë. Që këtu e, po e, shpia vitin kër maru këto. E ka shkru aty. Që, që do me ka bo bora? Po, po, gjë që tu, që ku ka thy këto? Qërë, unë e kom prej, e kom heki, e kom pastru. Allah që kjo borë ka bo dëm gjithka. Farë pemë kitë mjellta? Kejt i kam. Pej mullës, e dardhës, kumllës, Amerike, vishnës, orës, krejt i kam. A kam bo si vjet? Jo. Si vjet jo, a? Jo, që që ajo vjet i ka pas, mas pak të 500 kg. 500 kg. Po. E kom qërshijën, që se ka kushi. Që to kejt tuat, a? Po, ka po hesmi, janë të mija. Ti i ke mjella? Po. Sa vjet i ke bo, bac Roshan? 72 për 73. Edhe i fort, a? I fort, alo. Alo po mona? Po, po. Elhamdulillah. Po. Kjo pemë e vjetër, a? Kjo është ah. Ah. Po, kjo s'di sa vjet i ka. Me të kallëzu aty sa del mja dashi kingji u rep aty në ratles. Po thua? Oh, oh. A e mon mend ti këto, kur u mjella Jo, para jo, se me jo, lind ti, jo, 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 po, pale sa vjet i ka, s'muj me majtë menu. Po thua? Ja. A po kultivojnë hiç kumper këtu edhe Po, banor tjerë? Po, po. Kanë vllazit edhe ma shumë, vllavi Ibrahimi ka. Përmi 20.000 kila, dhe Baftjari. Përmi 20.000 kila. Po, Amdia, ata krejt kanë. Ti 16.000? Po. Cili u konë rekordi bac Roshan që i ki pas, mas shumti? Vjeta? Po. Po vallahi, mas luftës, kom shku deri 30.000 kile. Deri në 30.000 kile? Deri 30.000 kile. A puna e zorshme? Jo, tash me maqina jo. Me maqina jo? Ja, ja, kundra përpara, tash këtë ndryshe. Qërë në aty. Vitin pëllëmbë dorës, a? Po. E për sa të edhe dritat, kur t'i shoj natën, a gjepi Vitis, nuk i mrena t'i këshyrë ka qysh po bëjnë dritë. Po, a bilshon, a? Po, po i kom pas, po i ka thy bre, i ka... I ka thy kejt. Banderat e vjetër shkurt. Double D pa ndreq rrymë ma s'ka ekzistencë. S'ka ekzistencë. Një borë, një shi e then. A nalëm që tu sa... Që aty e kam edhe bazentin, si dush. Hajde Avitmi, sa s'ja ka fut naj shi ma i madh. Si dush e kam që aty, po që s'dan, kthehemi, për mu s'prish punë. Kejt që kjo me ty, a? Po. Paske venin e mirë. Që këto e kam visht në shënë e ka dhonë shteti. Këto... Këto kompanitë e huja, jo shteti. Që... Këto bac Roshan, a pi i ke mjellë për me shit në treg? Po, po, me shit. Po. A po bon puna, pe largojmë këtë vit që ke i... Po, qëra vjetë po. Qëra vjetë po. Po, po, shka, shka ki mas shumti? Mas shumti kam mollë. Mollë? Po. Din so kila mollë ke mrri mas shumti? Vallaj, te 5.000 kila. Te 5.000 kila po, mollë, a? Qëra vjetë, po. E qështu? Qëre, u mush villa dhe vëldej. Ti e mon men plot këtë katun kur u kon, a? 75 shpi, ma shumë kur s'ka pas. E banor, 1, 2, 300. Ja, ma shumë. Ma shumë, a? Se në kënë jetu familjat më uja. Që ashtë? Ja, te 53 rob ka pas shpi. Dhe në 53 rob. Po. Dhe në... Jo, ka gjë shumë, pas ka pas. Kejt në Viti, a, Viti, po. Ferizaj. Në Shkup, a ka dalë, hiq? Po, pikërisht pi madhës tonë ka shumë. Ka shumë në Shkup, a? Po. Shkupi ma ngat. E, që të në ma poshtë. Që tu e ki bazenin, po, a? Po. Këto për? Për verës. Për kum... Mu la. A për mu la? Po, po. Okej. Po. Hajde ta vit mi unë e kishe e ki për me vadit. Ja, ja, ja. Që tu për mu la, a? Pishina, që... Loqke pas ke bo, a? Po. Na bac Roshan të falënderojmë shumë. Zoti të rujt. Faleminderit edhe për juve. Inshallah rritët bereqeti. Faleminderit edhe për juve. E, që shu nisë që ky vetë po do i ka me pasë ujë, po më doket. Po, Na e ka nisë me një borë të rana, ka bo dëm. E inshallah hajr. Po, Faleminderit shumë. Qëri këto qërshia që i kom shërtu për të egrës në buta, e përshe. Po.